Koalicione Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa nga Shkupi e filuan fushatën zgjedhore për zgjedhjet e 15 korrikut. Arben Taravari tha se këtë fushate nisin të diskriminuar, sepse janë vendosur në grup me partit të cilët janë jash grupove parlamentare dhe për këtë shkak, antarët e komisionove dhe minutajë i cili duhet i takon të atyre, ta nisi qëtot u takojnë koalicionit LSDM dhe levizja besa. Këtë fushatë në fakt ne nisim me një farë mënyre të diskriminuar, kërë e them të diskriminuar, e keni parasysh gjëja e parë që është se në komisionet zgjedore, edhe pse ne jemi dy partiz bashku kemi gjasht deputet në parlamentin e Republikës së Macedonis, dhe nuk na jepen që të kemi antar të komisioneve zgjedore. Minutazha e cila e ta, i takon opozitës shqiptare, fatke cishtë të gjitha ato minuta shkojnë në një koalicion i cili është tash në pushtet. Taravari thasë është koha për ndryshimin e shumë pritur dhe se program i tyrë është program real dhe i realizueshëm për 4 vite dhe se nuk është asëndër e asë dëshirë. Programi yn, apo oferta jon është e bazuar në 6 shtylla kryesore. Shtylla e par e programit shtet për të gjithë është barazie plot. Shtylla e dytësh, shteti së drejtës, shtylla e tretë shteti që kultivon dhe ruan kapitalin njerëzor, shtylla e katërt është zhvillimi i barabartë ekonomik dhe territorial dhe shtylla e gjashtë apo e fundit është shteti zhvillimor i gjelbërt dhe i digitalizuar. Koalicioni Alianca për Shqiptarë dhe Alternativa premtuan se të gjitha të që do të mbajnë do të përmbahen protokollove të komisionit për së mundjen gjitëse dhe premtuan se do të kemë fushat korekte pa ofendime, etiketime, sharje dhe akuza.